Kosova është krajinë autonome e Serbisë, kurse flamuri i saj ka 5 yje të radhitura në rreth. Këto të pavarteta qëndrojnë në tekstin skandalos të librit Shoqëria për nxënësit e klasës së 5 në Maqedoni, botuar nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Për këtë arsye, partia opozitare Demokracia e Re ka kërkuar përgjegjësi, posaçërisht prej zëvendësministres së Arsimit Lindita Qazimi. Pyesim publikisht Ministrinë e Arsimit, veçanërisht zëvendësministren e Arsimit, nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, zënjushën Lindita Qazimi. A është në dieni se çfarë po ndodh në resorin ku ajo e ushtron një nga funksionet më të larta. Nuk është vetëm pjesa për Kosovën në këtë libër që përmban të dhëna skandaloze. Gabimet trashanike vërehen edhe në njësi tjera mësimore, prandaj Ministria e Arsimit është duke shqyrtuar mundësinë për tërheqjen e plotë të këtij libri. Revizioni i përmbajtjes së librit Shoqëria për klasën e 5 është në vijim dhe duhet të përfundojë deri nesër. Nga superrecenzioni do të varet nëse do të tërhiqet tërë libri ose do të përmirësohen vetëm disa pjesë të tij. Ministria e Arsimit i ka thirrë të gjithë recenzentët si dhe Komisioni Nacional për Libra me qëllim të locimit të gabimit dhe fajet. Me këtë rast është formuar edhe një superkomision për recenzim, i cili do të bëjë përmirësimin e gabimeve. Deri atëherë ky libër do të tërheqet nga distribuimi. Nga Shkupi për TV Klan, Isen Saliu.